Hei, fëmi! Tash kë jam ja u prezentu këtë lodrën e ri që na ka bërë mami. Kto ka kallëzën e sejmer, këto janë përmas me magnet edhe kjo barbesh me magnet. Këta njerë edhe këto mund me lanë të sene që janë, ama Po. na e gjitëm këto barbin. Na mund e me bo në ashtë të që fare Ok. Këto janë të veshjet të ndërryshme. Qa? Edhe këto i pas këta. Edhe na këto kena me zgjena i Barbie. Edhe të është me i bukshtë, me vish. Unë e përmarë të parën qëta. Edhe në përmarë qëta. Okej, tash, të gjina të ishat. Hone për bën e para, tani unë i baj. Okej, që këku ka fëskani vetë. Këna e në gjitë. Qëre këto hënë ku i ki flokët? Tashkë nga nuk edhe e plukt. Këto vëqë në gjitën shumë letë. Qa, kjo është Barbie jam. Që e këmbu tash, hajde t'ja lana yllëzës një Barbie që i ka zgjith me po. Në për jelo këtë funin. Tash di, hajde t'ja këqyrën kuj ka maj i cënë. Flukt që këtë ku i ka. Flukt nuk do të kështu drejt, pa do të pak si ma anash. Mirë, edhe këpucat. Këpucat që këtë ku janë. Të është të kjellin. Me të ashti këto përdo në melon dhe sene. Unë e përja la që të ha, edhe dhe të rënda fila, këshe këne nëse këtër mund këshe ja kanet këtu. Okej, unë përja la që të libra, jem të gjitha libra. Edhe këtu këpucat. Okej. Dhe të lëhatë sa një tjera. Jo është të i për shumë. Okej, këna i qëta pjala që të nëzi duhet. Unë e këto pjala qëta. Qëta më nësha me lanë. Mirë, të është i këto i këna kryteriat. Në ka... A ju ka përgjë aktiviteti që i këna bu këto? Dhe shumë në ka përgjë. Tëngë.